Horoskopi ditor, enjte 29 shtator 2022. Dashi, do i merrni me seriozitet problemet që ju kanë dalë në çift kohëve të fundit dhe do të mundoheni të zgjidhni me maturi ato. Në fakt, edhe partneri do të kërkoj të bëj të njëjtën gjë. Beqarët do të jenë me humor shumë të mirë dhe do të tregohen akoma më të hapur ndaj ftesave që do t'ju bëhen. Në planin financiar shmangni dhënjet e huave apo investimet e tej skajshme. Demi. Ditë e mbushur me sensualitet dhe dashuri kjo e sotmja për të dashuruarit. Gjithçka do të shkojë për mrekulli nëpërmjet jush dhe nuk do të keni çfarë të kërkoni më tepër. Beqarët me shumë gjasa do të fillojnë aventura afatshkurtra, por mjaft emocionuese. Nëse keni vështirësi financiare, duhet të gjeni sa më parë një zgjidhje, sepse me kalimin e kohës situata do të vështirësohet. Binjakët. Ka shumë gjasa që partneri të shohë dikë tjetër sot dhe të mendoj t'ju braktis. Edhe nëse e kuptoni këtë gjë, mundohuni të reflektoni me kujdes dhe jo të bini në depresion. Beqarët do të bëjnë për vete shumë persona, po do e kenë të vështirë të vendosin. Në planin financiar do të përballeni me disa probleme. Gaforia. Gjatë kësaj dite do të keni disa debate të vogla në jetën tuaj në çift, por situata do të përmirësohet ndjeshëm në orët e pasdites. Beqarët do e kërkojnë nga do personin ideal, por do e gjejnë atë shumë pranë vetes tyre. Ndonjëherë në jetë ndodhin disa gjëra që as vetë nuk mund të imagjinosh. Financat në përgjithsi do të jenë të qëndrueshme. Luani. Jeta juaj në çift do të jetë një rutinë e vërtet gjatë kësaj dite, edhe pse do të mundoheni me sa të mundni ta ndryshoni situatën, nuk keni për t'ia dalë. Për beqarët do të jetë ditë e zakonshme. Pjesa më e madhe nuk do të dëshiroj të krijoj një lidhje, edhe pse mundësit nuk do të mungojnë. Situata në planin financiar do të jetë disi e ndërlikuar. Virgjëresha. Do të ndiheni edhe më të dashuruar se më parë sot, edhe do t'i shprehni gjatë gjithë kohës ndjenjat tuaja. Partneri nga ana tjetër do të mundohet t'ju mbajë në pëllëm të dorës. Beqarët do të kalojnë një ditë të zakonshme dhe jo me shumë takime. Në planin financiar do të bënit mirë të reflektonit mirë për para çdo lloj shpenzimi. Peshorja. Nuk do të lodheni as pak duke dëgjuar problemet e partnerit tuaj sot, dhe në çdo moment do të jepni mbështetjen tuaj. Ai do t'ju vlerësoj mjaft për këtë. Beqarët nga ana tjetër do të kenë takime pafund, por nuk do të arrijnë të fiksohen. Kujdes, sepse koha ikën dhe mundësi të tilla rrallë të vinë. Në planin financiar do të përballeni me një situatë tepër delikate. Akrepi. Ditë shumë e qëndrueshme dhe as pak problematike kjo për të dashuruarit. Nëse vazhdoni në këtë rrugë edhe për disa kohë, do e çoni më tej lidhjen tuaj. Beqarët me shumë gjasa do të fillojnë një histori dashurie pasionante dhe të magjishme. Dhe në planin financiar, fati do të jetë me ju. Buxheti do të jetë i mirë. Shigjetari. Nëse marrëdhënia me partnerin nuk po shkon ashtu si duhet kohët e fundit, gjeni kurajën dhe flisni hapur me të. Më mirë t'i vendosni që tani pikat mbi i, sepse më vonë do të lëndoheni më shumë. Beqarët do të jenë mjaft të rreqës dhe do të kenë më tepër mundësi për të bërë për vete persona interesant. Financat do t'i menaxhoni me kujdes dhe maturi. Britsjapi. Në jetën tuaj në çift do të merrni atë që dëshironi sot. Partneri do t'ju qëndrojë gjatë gjithë kohës pranë dhe do të mundohet t'u plotësojë çdo dëshirë. Bëni vetëm pa kujdes me xhelozinë. Beqarët do e lënë veten të lirë dhe nuk do të bëjnë sakrifica të mëdha për të gjetur dikë. Ndikimi yjeve në planin financiar do të jetë kontradiktor. Ulni shpenzimet që të shmangni problemet e mëdha. Ujori. Ditë pozitive dhe emocionuese kjo për të gjithë të dashuruarit. Orët e mbrëmjes do të jenë ato më entuziastet, kur edhe ju do të ndiheni si mbi re.
Beqarët ka gjasa të shoqërojnë e të pëlqejnë shumë disa persona të shenjës së peshqive apo të gafores. Të ardhurat do t'i menaxhoni me maturi dhe ato do të vinë duke u përmirësuar dal nga dal. Jupiteri do t'ju qëndroj gjithë kohës pranë. Peshqit. Ditë harmonike kjo e sotmja për jetën sentimentale të çifteve. Do të bëni gjithçka që të shmangni mosmarrveshjet me partnerin dhe do e toleroni jashtë mase atë. Beqarët ka shumë mundësi të kenë dashuri me shikim të parë. Planetët nuk do të ndikojnë drejt për drejt tek financat. Megjithatë, duhet të bëni kujdes me çdo shpenzim të tepruar.